thonë jo për herë të parë, Italia ju vjen në shtëpi, ju vjen me inat, e keni eliminuar nga botrori. Në fakt, më vjen interesant kur flasim me ju të Shqipërisë, vëllezrit, modrat nga Shqipëria, aq shumë e doni një ndeshje me Italinë. Okej, okay, e bëhet një miqësore, por ne sikur jemi të gjikuar për të luajtur me ta, ishim në grup paraprakisht, pastaj luajtëm edhe në gjysmëfinale për Kupën e Botës dhe ja sërish jemi në grupin kualifikues. Kujtoj që përveç që luajmë, ata dy herë na kanë parë sherin, sepse vërtet në Shkup na mundën me përmbysje 3-2, por më pas kemi luajtur 1-1 në Torino dhe ajo në Palermo që ndodhi, e dim që është një nga rezultatet që goditi gjithë globin. E kuptoj, po pra se ata që e duan nuk u bia asnjëherë, ne nuk na pëlqejnë këto miqësorët, po na pëlqejnë kur kemi kështu sfida të mëdha reale. Tamam, aty matën burrat. Mirë, si duket Maqedonia përpara kësaj sfide të rëndësishme, duhet thënë? Realisht jemi përpara një sprove interesante. Fakt të luash me një kombëtare si puna italisë, anglisë, gjithmonë është sfidë, por ne vim nga një moment jo i mirë. Duke nisur nga 2017 e këndej, filluam të ndërtojmë një klim të re, një ngritje rezultatesh që bëri buj jo vetëm këtu në Ballkan, por edhe në gjithë Europën, dhe gjithë kjo u kurorzua qoftë me kualifikimin e Unjës të Njëshit në kampionatin e trive në Poloni, qoftë pastaj edhe në 2020-ën që hyjmë edhe me kombëtaren e përfaqësuesen e madhe. Më pas kemi një rënje ne. Jemi në fakt me atë rezultat 7-0, nuk është turp të mundësh ndoshta nga Anglia 7-0, por thjesht nuk ishim në nivelin tonë dhe po të shikojmë këtë grup, kur është një grup i ferit, sepse që në short ne pam, ne shkojmë në Frankfurt me ambicie për të patur një grup që do të asilti kualifikimin e dytë radhazin në një kampionat europian, por në shorti përballesh ke Anglinë, ke Italinë dhe ke një Ukrainë që realisht është përfaqësuese e fortë. Në këtë pikë pamje, kur presim duelin e katërt të këtij grupi kualifikues, neve realisht më shumë na mungojnë ato 3 pikët me Ukrainën që në shtëpi avansonim 2-0 dhe u mundëm 3-2, sesa ajo humbja pastaj vërtet e thellë, por realisht ke luajtur me Anglinë. Me këta sfida, ne tentojmë të ngritemi në aspekt psiqik për të qenë në nivelin më të mirë të mundshëm kundër Italisë.